kauza konkrete është duam qeveri teknike. Dhe kjo është e matshme, arrihet, nuk arrihet. Ndërsa nëse ndërkohë që ti del të thua dua zgjedhje të lira, po thot lira janë zgjedhje. Ecë matni janë apo janë të lira. Kështu që në këtë rast kemi të bëjmë një kërkesë konkrete. Por për ta nënshtruar qeverinë, majorancën, të pranojë këtë kërkesë, kjo nuk mjafton. Në mënyrë absolute. Me një natë protest, sa do agresive tjetë, sa do masive tjetë, nuk bie as kryeplaku fshatit, dhe jo më kryeministri. Dhe jo më kryeministri. Kështu që kërkesa, askush nuk e priste rënën në një natë. Realizimi i kërkesës padyshim. Nuk them që pritshmëritë ishin të tilla, por realizimi i kërkesës, që për mua është absolutisht shumë e rëndësishme, dhe opozita nëse do kishte ditur të konvergjonte të gjitha kërkesat apo problemet politike në një pikë të vetme, do mund kishe përparuar më shumë në këtë drejtim. Për realizimin e kësaj do kërkoj këmbgulje. Dhe unë besoj që forca e opozitës dhe e popullit opozitar, sepse këtu nuk mendoj që Partia Demokratike është një agjenci që organizon protesta dasmë dhe sunet ligje, por është një pasuri e vendit, e demokracisë, dhe njerëzit që e ndjekin janë pjesë e saj. Pra nëse forca e saj do të tregohet sa do të jetë në gjendje ta vazhdojë. Ta vazhdojë. Sonte besoj që ishte vetëm një paralajmërim e quaj. Ishte fillimi, ishte fillimi një lëvizje që synon të çojë në qeveri teknike. Kështu që sa do të jetë në gjendje tani unë këtu druaj që do të jemi në gjendje të shikojmë prapë skena si këto, apo më pak të dhunshme, apo më shumë të dhunshme, edhe pas nesër, mbi pas nesër, shumë herë. Ka diçka tjetër, Erë. Unë kam pas kontakte me jo pak demokrat, edhe jashtë Tirana dhe brenda Tirana. Ka pasur një trysni nga ana e policisë. Së shtetit? Pra, patronazhistët ka qenë në aksion të javë dhe dy javor të organizimit protesteve nga ana e Partisë Demokratike. Për çfarë? Për të intimiduar, për të trëmbur? Ja, këto jemi me pamje live në format ndryshme. Një lloj si për çështjet, një lloj si për rastet e votimeve, të mos votimit, edhe këtë herë janë intimiduar për të mos marrë pjesë. Ndalesa gjatë rrugës ka qenë të vazhdueshme. Te kjo protestë shoh edhe dy gjëra të reja. Çfarë? Zgjerimi i vëmendjes mediatike amerikane është një pasir që do të përfundojë për pak alarmi atë. E përveç vëmendjes amerikane të shtuar këtë herë, kjo vjen pas asaj gjermane. Kujtojmë këtu që Der Spiegel, ZDF, Frankfurter Allemagne Zeitung, dhe emra të njohur të medias gjermane kanë dalë publikisht brenda kësaj jave, duke deklaruar edhe Rai 3 edhe kanalet tjera italiane, duke deklaruar kanosjen, kërcëntimin dhe shantazhin e kryeministrit shqiptar ndaj tyre. Pra çfarë është duke ndodhur? Tani evropianët dhe amerikanët po informohen jo më në mënyrë të vazhdueshme nga diplomatët dhe përfaqësuesit e tyre, të cilët me sa na rezulton nuk jo pasën thonë të gjitha më. Pas ka dhe gjëra tjera në Shqipëri që ata si dikën dhe diplomatët i kanë rritur në rregjep për më vonë. Dhe nëse harrohet. Tani ka një të lutem vetëm një sekond Basir, se kam Ardit Hoxhën në lidhje direkte për ta pyetur çfarë po ndodh aktualisht. Ardit, çfarë po ndodh, se na ka humbur busulla. Nuk e dim se ku po shkojnë liderët e partisë. Në këtë moment jemi në bulevardin Jeanne d'Arc në pjesën pranë selis Partisë Demokratike, eksaktësisht përball xhamisë së madhe, aty ku grupi parlamentar i Partisë Demokratike me i prirë nga Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka dhe disa prej protestuesve tashmë janë duke marshuar për shkak se është evituar në fakt ndalesa përball parlamentit për shkak se aty është hedhur një sasi tetë e madhe e gazit lotësjellës nga policia, çka ka bërë që fillimisht të shpërndaheshin qytetarët që ishin grumbulluar aty dhe më pas kanë devijuar edhe rrugën e grupit parlamentar deputetëve, të cilët kanë kaluar më pas përmes një rruge alternative në zonën e pazarit të ri dhe në këto momente jemi në bulevardin Dëshmorë të Kombit duke vijuar marshimin në pjesën përballë selisë Partisë Demokratike. Mbetet për të parë nëse do të mbyllet këtu ky marshim, pra do të shkohet në selinë e Partisë Demokratike apo do të vijoj me një pikë tjetër protesta e sotme. Ndërkohë që vlen për të thuar se në disa lokacione të ndryshme për rreth Unazës së vogël të Tiranës ka grupime deputetësh apo edhe funksionarësh të Partisë Demokratike, të cilët siç edhe shihet në këto momente janë duke u konsultuar me njëri tjetrin, siç duket
nuk është e qartë në fakt për asnjërin se si do të vijohet, apo cila do tjetë ndalesa e radhës, ose ndoshta janë duke u pritur militantë dhe mbështetës të Partisë Demokratike, të cilët për shkak të gazit lotësielës apo marshimit mund të kenë ngelur pas dhe nga drejtuesit e Partisë Demokratike nuk nuk dëshirohet që të lihet askush pas në mënyrë që po. Meqense ndodhesh aty edhe mund të pyesësh. Është pak e vështirë sepse janë duke u konsultuar Erla. Okej. Por janë duke u konsultuar me njëri tjetrin, kështu që fillimisht do duhet ta kuptojnë mirë njëri me tjetrin se çfarë po ndodh dhe çfarë do të bëjnë, dhe më pas për të ndoshta për të hedhur më shumë dritë dhe për ta kuptuar të gjithë. Ndërkohë, nëse mendimin operatorit mund të dallohet, janë duke ardhur disa vjetra dhe qindra militantë të cilët ishin pas, kishin ngelur mbas në gjatë marshimit të bërë dhe për këtë arsye janë duke u pritur, pra ashtu sikur se thash pak më parë, për të mos u lënë vetëm dhe për të mos po themi lejuar që ndonjëri prej tyre i cili mund të ketë kryer ndonjë akt të dhunshëm të arrestohet me njëherë nga forcat e policisë së shtetit. Ndërkohë, siç dhe mund të shihet, ka një moment komunikimi dhe konsultimi në këto momente mes ish kandidatit për bashkinë e Tiranës Belin Kılıçi, kreut të grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi dhe kreut të forumit rinor të Partisë Demokratike Besar Xhaferaj, të cilët janë duke komunikuar në këto momente me gjas për të përcaktuar se si vijon dhe ku do të shkojnë tashmë deputetët bashkë me qytetarët, të cilët një shumicë e tyre në fakt për hir të së vërtetës i kanë ndjekur në këtë marshim për rreth gjithë qendrës së Tiranës, gjithë unazës së vogël të Tiranës, pavarësisht kushteve të vështira apo edhe në disa momente gazit të lotësielës të hedhur me tepri nga forcat e policisë së shtetit, siç ishte ajo tek Bashkia e Tiranës, tek godina e Partisë Socialiste, por edhe tek godina e Parlamentit vetëm pak minuta më parë, mbar edhe në fakt nuk është larguar ende aroma e gazit të lotësielës në këtë vend ku ndodhemi në këtë moment, ku janë duke komunikuar dhe duke vendosur leadershipi Partisë Demokratike se çfarë do të bëjmë me protestën, si do e vazhdojnë atë dhe cili do të jetë hapi i radhës. Kjo është panorama dhe çka mund të themi deri në këtë moment Erla për situatën e protestës, e cila ka vijuar me ulje ngritje të një pasnjëshme, herë është qetësuar dhe ka pasur vetëm marshime paqësore dhe herë ka pasur përplasje të forta mes protestuesve dhe efektive të policisë së shtetit. Nga një anë protestuesit kanë qelluar me koktej molotov, me sende të ndryshme në drejtim të godinave dhe institucioneve të ndryshme dhe gjithashtu duke u konfrontuar me policinë, dhe nga ana tjetër policia i është kundërpërgjigjur në fakt deri në këto momente vetëm me gazin lotësielës dhe sprajin lotësielës në disa raste. Okej. Ardit, unë e shoh që po e shoh nga planet në